që nga fshati Skuraj i Kurbinit, ku nis rruga nacionale Skuraj-Burel, pamja është nga më tërheqëset. Rruga mes shkëmbimve që vargon anash liçenit të Shkopetit paraqet një nga hapësirat më të bukura në vend. Lugina e Shkopetit është ndër zonat natyrore më të bukura në rrethin e Matit, për shkak edhe të pozicionit gjeografik në të cilin ndodhet. E vendosur në hyrje të rrethit të Matit, kjo luginë ka një pamje tërheqëse panoramike me një bimësi me shumë lloj ngjyrash. Çdo vizitor apo çdo udhëtar i cili merr rrugën nga Skurajt për në Burrel është pamundur të kalojë këtu pa u ndalur dhe pa shijuar bukuritë e kësaj zone. Kjo luginë po tërheq gjithnjë e më shumë turist të huaj. Këto janë tre vajza gjermane që kanë zgjedhur të vizitojnë zonën. Të gjitha ata që e përshkojnë luginën dhe që lëvizin në drejtim të Burrelit apo Anasjelltas, përballen me një gjelbërim të paprekur, me një gjatësi prej 8 kilometrash. Kuka si lugina e Shkopetit është shumë e. Po është park kombëtar, pri atje shkoa del në Burrel. Ai mrekullueshme është. Natyra shumë e bukur. Komplet Shqipëria, jo vetëm lugina e Shkopetit, apo Kuksja, ose Shkopia, që janë, po. Natyra e këti venit është shumë e mrekullueshme. Po, kur vim këtu, kena shumë malë. Fantastike. Sidomos ujë këtu poshtë, është shumë i bukur. Lugina, çdo gjë. Por, veç kësaj mrekullie natyrore, gjendja e rrugës nacionale lë për të dëshiruar. I gjithë aksi rrugor është me gropa apo deformime. Rruga ka marru. Vufshin dorëm da, o zotë faliminerës. Nuk vun dorëm da, miru pafshin. Me i mishtër. Që rrugë duhet bën? A zinaf mos me e bëgjit rrugë. Aman, u lutë na, që rrugë na e bëni. Na motë shpirtin. Mungesa e infrastrukturës dalohet. Rruga në lënë për me dëshua më smalë, këto. Gjithë e shenja këthena. Po, rruga shumë e keqe. Prej shumë vitesh në këtë aks rrugor nuk është investuar si që duhet, edhe pse autoriteti rrugor shqiptar ka lëvruar me qindra milion lek për mirëmbajtje çdo vit.